18 shtatori shënon ditën e nisjes së një lufte të re globale. Mijëra njerëz që u vranë në atë që sot quhet akti më i rëndë terrorist në histori, bëri që bota demokratike të bashkohej kundër një armiku që nuk ishte vetëm i Amerikës. Për ish ambasadorin e Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, Fatos Tarifa, ngjarja ishte shokuese, por ishte edhe dita e nisjes së një lufte të re globale. Ishte një ngjarje dramatike, ndoshta ngjarja më dramatike e këtyre 14 viteve të para të shekullit të 21-të, e cila ndryshoi shumë në politikën amerikane, në politikën globale, në mënyrën se si ne e perceptojmë botën e sotme. Unë kam parasysh shokun e madh të amerikanëve në ato ditë, të politikës, të popullit thjesht amerikan dhe të gjithë klasës politike në botë të vendeve demokratike. Solidaritetin e menjëhershëm, duke filluar nga Putini i parë dhe pastaj Tony Blair dhe gjithë liderët e tjerë të vendeve demokratike, për krajen e Shtetet Bashkuara dhe aksionet që ajo pastaj ndërmori ndaj terrorizmit si luftë globale ndaj një armiku që nuk është thjesht armik për Amerikën, Shtetet Bashkuara të Amerikës, por është një armik për bashkë të gjithë kombëve liredashës në botë. Por qëllimi i një organizate terroriste është të godasë zemrën dhe mendjen e një kombi, ku nëpërmjet akteve të rënda të ngjallë frikë dhe pasiguri. Efekti është psikologjik shumë i madh tek qytetarët e çdo vendi, sepse nuk e të bësh me një shtet armik, me një ushtri të organizuar, ke të bësh me një armik jo konvencional. Me një armik i cili fshihet, që përdor metodat më barbare, më monstruoze, siç kemi parë kohët e fundit në Irak, por kjo shkakton vërtet efekt të madh. Prandaj detyra që del për çdo qeveri është që të kenë të marrin masa sigurisë sa më të mëdha, sepse nuk dihet kur, ku dhe si terroristët sulmojnë. Aktet e tilla, tepër tragjike, tepër shëmtuara për një botë qytetëruar, siç janë prerja e kokëve të gazetarëve, rrëmbimi i tyre, kërcënimi, rrëmbimi i vajzave dhe i grave në Afrikë, janë pikërisht veprime të tilla që synojnë një të ngjallin psikoz frikë, një psikoz dështimi dhe kapitullimi përpara terrorizmit. Akte të tilla që kanë një efekt, sidomos në kohën tonë të digitalizimit dhe të globalizimit, kur çdo veprim transmetohet nëpërmjet medieve elektronike dhe bën një efekt psikologjik shumë të madh, metoda që më parë nuk përdoreshin ose nuk kishin të njëjtin efekt, luajnë rolin e tyre. Për doktorin e shkencave, rreziku i terrorizmit është real, por jo i lidhur domosdoshmërisht me besimin islam. Tarifa nuk beson se shoqëria shqiptare rrezikohet nga përhapja e këtij fenomeni, që duket se ka krijuar një realitet të ri global. Nuk besoj se shoqëria shqiptare rrezikohet realisht nga përhapja e terrorizmit në shkallë të tillë. Por element veçantë ka pasur, ka dhe ndoshta do të ketë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, edhe në vende demokratike, edhe në Francë, edhe në Angli, siç dëgjojmë. Është një rrezik real. Domethënë nuk duhet përfituar si një rrezik i imagjinuar. Ka individ të veçantë, nuk do të them shtresa shoqërore, por individ të cilët për shkak, ju do thoni, të varfërisë, për shkak të një trushplarje, të një mënyre apo një shkallë shumë të ulët zhvillimi intelektual apo edukimi, për shkak që ndoshta të një fanatizmi fetar që ushqehet tek ata, nuk është lindur në Shqipëri. Shqiptarët nuk janë shquar kurrë për fanatizëm fetar, por përmjet influencave të huaja, imamëve të huaj të shkolluar në vende fanatike. Ky ndikim është realist. Rreziku i terrorizmit do të mbetet, domethënë është një rrezik real, sepse gjithmonë do të ketë në shoqëri njerëz, forca të cilët e ushqejnë. Edhe nuk do ta lidhë domosdoshmë me fenë islame, do të ishte gabim.